Mirë, do të flasim për këtë çështje, por do të flasim edhe për zhvillimet politike në Shqipëri. Kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Italia politologun Alban Daci. Alban, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, Knejtësi. Çfarë po ndodh në Itali, sa e rrezikuar është ajo nga këto ekstremistë, siç i pam në këtë video? Edhe në prag të zgjedhjeve për Parlamentin Europian. Në fakt, ky takim është një takim periodik që bëhet që nga 1978 dhe në ditët e sotme për balë selis historike të lëvizjes sociale, që përkujton praktikisht dy antar të kësaj lëvizje të vrarë dhe ajo që bie më shumë sy është fakti që ndonjëherë e kaluara tenton të bëhet e pranishme ose si të thuash është një pengesë për të garantuar një tarme të ndryshme. Fakti është që Italia, por edhe disa vende të tjera që janë karakterizuar në shekullin e kaluar nga ekstremizmet, në kushtesën e tyre individuale nuk i kanë mbyllur llogaritë me ekstremizmin. Pra, do të thotë që duke qenë që për 20 vite fashizmi ishte një diktaturë më shumë ishte psikologjike dhe e mendimi se sa e qeverisës apo e dhunës, do të thotë që ajo ka lënë shenja dhe memorje dhe nostalgji të disa persona që do shta prindet e tyre ose gjyshin e tyre kanë qenë padronisat për rivë. Kjo ka të bëjë dhe me një arsye tjetër më shumë, se fatkesisht vetë vendet e bashkimit e Europian, gjithë një më shumë përpasoj të dështimit të establishmentit dhe klasës politike, si thuash, është rrëthyer përsëri duke parë me sukses në vizet populiste, cilat janë kryesisht ekstremit djathtë dhe pak herja të ekstremit të majt. Alban, ju tha që kjo ceremoni pra zhvillohet periodikisht, në këto përmasa ka qënë, ka që hapur në të njëjtën formë, në të njëjtën mënyrë, është mbajtur gjithmonë, apo ka agravuar, është rritur, ka marrë më shumë forcë, peshë? Unë mendoj që ka një tendencë rritje ekstremizmi, nuk mendoj që është një arsye rreziku për rendin kushtetues dhe demokratik të Italisë, për më tepër që Italia ka një ndër kushtetutat më të mira antifashiste dhe më demokratike të bëra pikërisht pas luftës gjysmë botërore, e cila disa herë është tentuar të cenohet dhe të masakrohet, siç bëhet shpesh në kushtetutën shqiptare, siç ishte rasti 2008-s, por në Itali nuk ja dalin dot, sepse kushtetuta konsiderohet një dokument, një dokument i thëmbëtar i shtetit dhe dokument i rëndësishëm nga aspektin e filozofisë së të shtetit së drejtës. Por mendoj që rikthimi i Giorgia Melonit në pushtet, e cila në të kaluarën e saj ka qenë dhe ka qenë pjesë një ekstremi, një lëvizje ekstremiste të djathtë pikërisht asaj, për të cilën është bërë edhe kjo përshëndetja romane, e cila në fakt është përshëndetja e Ave Cesare, që pastaj është bërë përshëndetja e perandorisë romake dhe më vonë është adaptuar për parë nga Mussolini, si di pavarësisht ishte fashist, do të themi që kishte një nivel të lartë intelektual, pra nuk ishte një idiot në mënyrën e menduarit, por intelektualizmi i tij përdori për të bërë keq, jo për të bërë mirë, dhe më vonë pasaj u kopjuar nga Hitleri. Është diskutuar shpesh që Meloni ndoshta është distancuar nga kjo pjesë ekstremit djathtë, por sidomos opozita e ka zgjuar që Meloni nuk paraqon sepse në kohë zgjedhjesh ata janë votuesit e Melonit. Pra, në logjikën e numrave Meloni ka nevojë edhe për një votues preferik ose të ekstremit djathtë dhe nuk e shikon të arsyeshme që të bëjë një pronësim të tillë. Dorasa përsa i përket Antonio Tajanit, Antonio Tajani është në thojë sekretari Forza Italia aktualisht, por Forza Italia ka qenë vetëm partia e djathtës e moderuar për përfshirë nga Silvio Berlusconi që s'ka pasur kur lidhje me fashizmin, prandaj Antonio Tajani ka të drejtë kur thotë që ne nuk jemi fashistë.